Përshëndetje. Kjo është ora matematikës për nxënësit e vitit të 2 gjimnas. Pasi që në orën e kaluar kemi punuar për vetit e funksioneve, sot do të vazhdojmë të mësojmë, të avizatojmë si dhe të shqyrtojmë funksionin në fuqi. Atëherën, mësimi jonë sot është funksioni fuqi, i cili e ka formën y e barabartë me x në n, ku jeni ish element i numrave natyror. Pra, funksioni i formës y e barabartë me x në n quhet funksioni në fuqi dhe ai ka eksponenti numër natyror këtë rastin tonë sot. Ta shohim, për n e barabartë me 1 kemi grafikun y e barabartë me x, x në 1 është x. Grafiku është drejtëza e cila kalon nëpër origjinë. Pra shihni, ky grafiku me të kuqe është grafiku y e barabartë me x, kurse në anën tjetër kemi të paraqitur edhe grafikun e funksionit y e barabartë me minus x. Mirë, tani ajo që ka na intereson ne konkretisht është grafiku i funksionit në fuqi. Të shohim rastin e parë kur e kena n-in e barabartë me 2, pra do të shqyrtojmë grafikun e funksionit y e barabartë me x në katror. Ju e dini, për të vizatuar grafikun e funksionit, ne duhem të marrim vlerat e argumentit x dhe të njësojmë vlerat përkatëse të funksionit. Në tabelën në slajd e keni të paraqitur vlerat e x-it. Pra kemi marrur minus 2, minus 1, 0, 1 dhe 2. Dhe ju e dini, këto x-a i zavendësojmë në y, dhe ja, minus 2 në katror, fiton 4. Pastaj, minus 1 në katror, fiton 1, keni një lapsus, pra është 1, 0 në katror është 0, 1 në katror 1 dhe 2 në katror 4. Nëse të gjitha këto pika të cilat i kemi caktuar, i paraqesim në sistemin koordinativ, ne do të fitojmë grafikun e funksionit. Shihni pra, këtu keni një grafik, y barazi x në katror. Ky grafik i funksionit quhet parabola, dhe kjo është parabola kvadratike. Tani do të vazhdojmë të shikojmë grafikët e funksioneve y e barabartë me x në 2n, ku jeni ish element i numrave natyror. Pra, nëse vizatojmë grafikun e funksionit në fuqi dhe eksponenti ish numër çift, pra 2, 4, 6, 8, shikoni do të fitojmë grafikun si në figurën e paraqitur. Pra, këtu kemi grafikun e funksionit dhe le të themi se me ngjyrë të kuqe kemi grafikun e funksionit x në katror. Pastaj, x në të 4-ën, x në të 6-ën e tjerë. Sa ma tepër që rritet eksponenti i fuqis, aq ma shumë krahët e parabolës do t'i afrohen boshtit y, pikërisht kështu si i keni të paraqitur në slajd. Me qenë se grafiku x në katror, si dhe grafikët e funksioneve me fuqi çifte kanë të gjithë të ngjashme veti, gjithsesi të njëjta, vetëm keni lëvizjen e krahëve, ne do t'i shqyrtojmë vetit e funksionit në figurë. Zona definimit e vetia parë, shohim që është x element i numrave real. Pra, kur kemi formuar atje tabelën, për vlerët e x-it kemi mujtur të marrim cilat da vlerë nga bashkësia e numrave real. Pika e dytë, 0 i funksionit, pra shi që shihni nga grafiku, 0 i funksionit është pika ku grafiku e pret boshtin x. Pra kemi për x0, y ishte barabartë me 0. Vazhdojmë shenjën e funksionit, shenja e funksionit është pozitive, pra y është më madhe se 0, për çdo x nga bashkësia e numrave real, përveç në 0, pra aty thame që ka vlerën 0. Vetia e tretë është çiftësia. Pra shikoni, grafiku i funksionit, çka dalloni nga grafiku? Shihni që është simetrik ndaj boshtit o y, prandaj ky grafik është çift. Sa i përket monotonisë, pra lëvizjes së funksionit, shohim që nga në pjesën e parë nga minus pa kufi deri në 0, funksioni është zbritës, kurse në intervalin prej 0 deri në plus pa kufi, funksioni është rritës. Vlera ekstreme, shihni që ka minimum dhe atë në pikën 0, pra është vlera më e vogël që arrin ky funksion, dhe nga ato definicione që kemi dhënë për konveksitetin, nëse e presim grafikun me një drejtë, shohim që grafiku, pra presa e harkut, ndodhet në segmentin e prerjes. Prandaj grafiku është konveks. Pasi që kemi shqyrtuar grafikun në fuqi me eksponent numër çift, të shohim tani se si duket grafiku nëse eksponenti është numër tek. Pra do të shqyrtojmë grafikun y e barabartë me x në të tretën. Përsëri marrim vlerat e argumentit, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, dhe njëson vlerat e funksionit. Duke i zavendësuar, minus 2 shi në të tretën, minusi mbetën për shkak të eksponentit tek, 2 në të tretën është minus 8. Minus 1 në të tretën përsëri minus 1, 0 në të tretën është 0, 1 shi në fuqinë e tretë 1 dhe 2 shi në fuqinë e tretë është 8. Nëse këto pika që kemi fituar, i paraqesim në sistemin koordinativ, do të fitojmë grafikun e funksionit. Ja, kështu si që shihni në slajd.
Ky grafik, pra grafiku i funksionit, y e barabartë me x në të tretën, është po ashtu parabola, por është parabola kubike. Pra për dallim nga ajo parabola që punuma më herët, që është parabola kvadratike. Po ashtu, në mënyrë analoge, sikur se e theksume për fuqit me eksponent numër çift, edhe fuqit me eksponent numër tek, sikur se funksioni y e barabartë me x në fuqin 2n plus 1, të gjitha ato kanë formën e njëjtë, gjithisht formë të ngjashme, shihni se të gjithë lëvizin, pra kemi ky kuqish x në të tretën, kurse këto grafik të tjerë janë x në të pestën, x në të shtatën, pra çka shohim? Sa ma tepër që rritet eksponenti, pra vlera eksponentit në numër tek, aq më shumë krahët e parabolës kubike do t'i afrohen boshtit y në pjesën pozitive dhe në pjesën negative. Po ashtu do të shqyrton vetit e funksionit pra parabolës kubike, ato janë zona e definimit, në mënyrë të njëjtë, pra ish x elementi numrave real, nuk ka kur kufizimesh për x. Pika 2 është zero e i funksionit, dhe shohim grafiku ka prerje me boshtin x, dhe ajo prerje ishtë në pikën x barazi me 0 dhe vlera y barazi me 0. Ta shohim shenjën e funksionit. Atëherë, prej minus pa kufi deri në 0, dega e parabolës ndodhet nën boshtin x, prandaj ka shenjën negative, kurse prej 0 deri në plus pa kufi, parabola ndodhet mbi boshtin x dhe ka shenjë pozitive. Funksioni është tek. Pse? Dhe me thanë sepse grafiku i funksionit është simetrik ndaj origjinës së sistemit koordinativ. Prandaj ky funksioni është tek. Sa i përket monotonisë së funksionit, ta shohim se si sillet funksioni. Atëherë, ky funksion, nëse e shikon prej minus pa kufi deri në 0 është rric. Shihni vlerat vijnë duke u rritur. Po ashtu prej 0 deri në plus pa kufis rric. Pra themi që funksioni është rric në tërë intervalin e definimit. Sa i përket vlerave ekstreme, ky funksion nuk ka vlera ekstreme. Pse? Shikoni, dega e parabolës vazhdon deri në plus pa kufi dhe po ashtu deri në minus pa kufi. Funksioni është edhe konveks edhe konkav. Atëherë të shohim. Prej minus pa kufi deri në 0, dega e parë është konkave, e kemi harkun përmbi segmentin që e prej. Kurse pjesa e dytë prej 0 deri në plus pa kufi, funksioni ka formë konvekse. Pra harku ndodhet në drejtën të cilën ne e prej. Atëherë, pasi që i kemi analizuar grafikët e funksioneve në fuqi, pra parabolës kubike dhe parabolës kvadratike, do të thëmë se parabola ndodhet kudo rreth nesh. Pra shikoni në këtë slajd, keni të paraqitur disa figura, disa foto në të cilat shihet parabola. Në foton e parë keni një urë, foton e dytë kena urën e San Franciscos dhe po ashtu e keni të paraqitur, pra mund të dalloni cila lloj parabole e kemi, parabolën konvekse apo konkave. Pra është parabola kvadratike dhe është parabola konvekse. Në foton tjetër kemi ujin, i cili del nga çesma. Pra si e shihni, lëvizja ujit, pra fillon lart, për shkak të gravitetit, uji bie poshtë. Për atë arsye, këtu kemi poshtë të paraqitur një parabolë. Dhe po ashtu në arkitekturë, format e parabolës janë format të cilat paraqiten shpesh. Edhe një foto tjetër ku paraqiten parabolat, pra kemi një fontan, shihni uji derdhet dhe në këtë mënyrë formohen parabolat. Kurse këtu më poshtë kemi paraqitur grafikun se si shkon uji, pra si duhet një arhitekt ta planifikojnë, se si duhet të shkojë uji, pra kur derdhet dhe shohim që kemi parabolën, më të zgjatur, më të hapur etj. Po ashtu edhe në arkitekturën islame kemi të paraqitur në shumë pjesë, kemi parabola në dritare, në formë etj. Atëherë shpresoj ta keni kuptuar mësimin, kaq për orën e sotit. Faleminderit për vëmendje.